Tërë zemën që vrejtën më të me asje, për shumë dhe di kush, atje kush. Në më këpën. E di ku, me emën kush, ha? Po, po, që shë, po, në më këllu e dojtë, po, në që bërë në asish me i bunës. Po, dojtë. Unë e shëm të fokur gjë, që shëm të mërë, po, shë punë atë që, në të di shë në familiarisht të bepa, po, në këpën. Unë e shë bepa i familiarisht, po, s'ki që amë ju bo, sepse ata në asvojt kanë rejty, e edhe zhë ndollë me të avrodojnë, edhe jë kanë vro shqiptor pasaj. U e di pa ka zotën që kanë vro, edhe e jam. Une, e ndosht kanë dhe kanë vro dhe mu, edhe e jam, dy herë, në trastije. Për me flajt rahat. Për me flajt rahat. Po mërë vesh. Po dhe. Në dy herë kanë dhe përmasis, po ne që që më ka mojt pak bëllë, asë në rrashë më në më vro kërdoni, po për mu në më kërkon dhe që jam të mbela. Ashtë të më vro në din, që familja jam e din kushë më ka vro. Kur din dhe një vro, në ashtë nuk më shenjë, në asif në aksa, si dini se ta mësua, dini që si më tërë me dollë një vrodhjini, ma shpine, ka dini vrodhë një kurdo në më kore së mëna, dini se ta janë në shqyfe në i, dini më mje, ka dini që e kanë ditë që e herdo kurdova pjellë të shka. Jo, ka pjellë! Po në të më kazu që ti në të në strasë, këmë besa mu, po ti që ti jenë gjallë, po në këmë të atirë, njërin që ti me full që kishë, ti këmë të avon këmë sirë avokotin tamë, që avokotin jam, më ka pru gazetën, e ka u mënu më në redaksi bëtë sot, e më nëmë mërë nëmërin tanë, e më shkurin konë në burketusën, dhe më shumë nëjtë 4 vjetë në burketusën, në ku mujtë me kontaktu më kërkana, më gëfënë, vishë për mes avokotit që shtë. Po shku mujtë me djetë, ma haret, e tash shkoj puna gëtë, tash në të i rëllë, që gëtë e vëgëna telefonin tanë, që shë skisë, që janë në kërë kanë burgjët e për musa, musa, ka që e kë kisë, më të burgjët e, hej. Këtu unë me pakonu në shpioni Sërbis, edhe me vrojë në kohë, po mund kam përzime u të bashkë, kur i kum vrojë në shkijë, do e jam, këta i kanë thë pushkës kaka. Mund kam përzime u të bashkë. Ti mund, adha të rëzim ke dhonë, porët ti ndo gjithë mund, për të në vrojë se ti ndo porët për 50 mësyre, u dollë kje punë. U dollë për mësyre, unë kum, ole dojë në shkum rrajë, do e jam që në shkum të minë, unë kam dhunë, i kam qëta që i kum për 38 vjetë, i kam pas një do e jam. Unë t'i vendrej musulman kore, për të më folë shpreje që po shpejnë, a kesh musulman kore, asë për sa bitë gjetë, se t'ja qinë unën, asë që a qinë musulman kore, asë për popën tamë që më ka tjelë, që e për sa bitë gjetë, sa për t'i kanë, për më kuptën. Po, unë edhe në të ku mujtë, që e në akun, që e din që shenë anas, shtjelë, se befa, unë se këmë ditë që si pranforë, që si pisë, që unë qinë unën, mësë t'yve, ja kishë më rinja i qime të vrosë, asë me të pagukar me të vratinë, ja kishë qinë unën, mësë sa bitë gjetë, vetë, po të falë dhe i drejtë, dhe këmë ja qivë, allo, vishë në qivë, në vetë, ku një jatë në pilë, se zëti të në pështën, vishë me zdojnë shakur. E po mërë me zdojnë këni. Dijam, unë të jam unë jam konë në krova me zmije, me dola të me mushë me kapuqe, mu më djerë të kjerë dhe mu marohë së plokë, mu aty në si grova, në si zmive, aty të jedin shukur ofi. Që mja qinë unë karusin këmi frej krejtë, ja ku mu i dhëtë bunë ka gjarojtë, ato jam e dhone, karusin këmi frej krejtë, se si dhamë veti shqiptarë që jam asë muslimat që jashtë jatë unë thash t'ju edhin t'ju s'puna se vej, pa t'e dolin t'ja t'qin nunën, se unë t'ju dhe që unë nuk muj, ata du t'ja t'qin nunën, du t'ja t'qin nunën me dolin mishtimë, në kur dhja t'e mishtimë në shkutja, a jetaj mishtimë e fulle, për ngurë dhe në minqizuë, për mërvesh. Jo e di, po qështuja ka bu qajna zimblota, a i ka qështime fulle, i ka qinzu, kret i ka shtin klopk. Po që ashtë edhe më bëta me du t'me shku me inqizu, se në zë këta nga ne ke paku njërën, a e se t'jo njërë, aja kur që qënë zvlena, për në kuptan. Dhe që në pajatë qine unë në kësë mi morë, mi në qizu me full, mi në spjehu krejt, mi shti me full, për në kuptan, mi shti më hongële në me vete e më full, për në kuptan. Sone, unë e se këmë ditë për këtë punë, për t'kallë dhe, unë e për këtë punë i këmë ronë t'ije, kur janë kanë dosë më vronë me vetin beja, për më rëvesh. Beja i kanë dosë më vronë, se porët nuk janë kanë dhonë, ata janë kanë full 200 lira për punë rosë si t'ju, 200 lira, 200 morka, atër u konë morka, alonë në mesa. 200.000 morka, e ata ja kanë dhonë vitë 100.000 morka, nuk e di qka, e sa në kanë dhonë më vëllohë, për që të porë e që të rrëshin. A në 100.000 a 200.000 e kanë posë? 200.000 kanë posë mi janë dhonë, kështë aty në, e ata ja kanë dhonë vitë 100.000, baja gjithë të e pështuja një dola, bënë këpëtën. Për që ta, e me pas dhe këti, do e jam, e këshin morë 200.000 morka, ata i, për që ta në e ata kënë rrëk, kënë që vëllohë në unë në konë me të tjera sa në minja ta, unë këtën për njësë në zatejt me të tjetë dhimë që unë në këmë kanë zuba ta në kërën konë asysh kanajnë që të kanajnë në siva, unë këtën sejfa, hamdija, ta që në këtë lypjën, unë këtën
Po ne çdojmë shtjell, unë kam punuar me të rastin, ti vetë person me çfarë thonë, sa më të kuptoj unë. Para sa. Po jo, do të ne ha dhe mund pak a dinë se ashtu shumë, kupton, më vesh atë punë vllove, po më konjim kom vllove jam diçka kish sa ti unë në kush çet vllove vetë ta vetën, apo më kupton, po nëse kum unë më nuk mati me të kontaktuar me të kallzu, më ta bëmë di, a dinë se mos kuhet kur jo më shpër vekë pun te dal, apo kupton, e kur vjen që tim kallzu në rrezikore më san. Se vallai pasha zotën bën kërkujna kërkur së njetë, kër njetë. Jo, më rësume jetë gjak, pa u këtë jam e grash, jam e këtë. Ja, valoha i sjetë, kërë bëdoha jam, pasha zëutën se... Gjë, ata mu mi kanë rrët dë shukë. Dhe ata shu dollë, kush përja pare, kush ka dho pare, që Azem Syra ka përja, ka dho pare, kjo dollë në 100%. O, Azem Syra të kalëzoha për ati në mutit, ati jetë penjes, ati në mutit. Po. A për gjithë cilët, shepër me lemlim. Po, për verja me qia në une, se tash uja që i fenomen se mu ka bukë qitë zdoj zgatë a dem grabosit? Jo bre, jo a ti muti bre të feje si më të të kështë qështë a halitit? A? Gjavit halitit? Jo, jo jo, Gjaviti edhe ademi janë shkot 5 jetër në kërësi qëtër bre, qëtër një që shë potëm përmanë në këna në në qëtër shë më ka rrëk, më ka dollë ti kur në mërë në qimësha ajë, këllë me mendim bës jo, jo s'ka tjetër pes po? Po, në nësë t'i pejesë më që anejna ja unë fanejna ju, së unë zhugalinit Gjavit Halitit Gjavit Halitit dhe unë, thash, Gjavit Halitit? Po, e te po, e që mund ka pështjen, mo Gjavit Halitit po qesë këtë tjene a dhe të pjene, të pjene njën a? Ata jenë shuë këpa të doshëm po, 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 po do e jam, po më kanë dohë mua të shokin ata mundësat nëjë që tjerë nëjë që ato e kanë qërë, dhe më kanë dohë një të klinët të jatë një djoli për bekimin që kone dohë në të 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 unë atë një katon që të ka shkesh për malzija të jokun i klinës, i klinës të klinës të ju që të një për bekimin a qërë djoli në të përse në vroqë që është të ma shkinë në trasija dhe ta po që janë unë, shumë e bom po ani do kuva po vjen mos e kuva po çdo ti mos do ja me sport në kur çon mos sa si më son manam në kur çon ti son ne kohën çfarë kohë dikush ta ktuit apo kupton ka kohë do të sot jam unë jam kallzu rostin pa diçka po më rrosh ty ne po me vonë rastis mos ti son ne apo numrin tan thirrin ka ju vetë kallzon që jam si dëshmitor apo kupton po çfarë po po si nuk von am jam momentalisht më dol më publikuar në rrifas kërkon ja më shit. Vëllaj me kositit se këtu mi dojnë më shef syne këta janë muta, dhëtë mi dojnë apta se mi avqinë unën mas mrami edhe vetë. O doj, po, ka dalë kurdhijo atje, nëse që 7 vjetë jam të qema t'je heshën në tekshyshën punë kurdhijo atje, unë gjimë e bojnë Allah, po këpëtën, se nuk shkojnë të punë në vishme po më të mujnë, po më të qyshë duqë, po këpëtën, po dhëtë më unë shmë... Një po, kalëzëjë t'je aty në tuva atje me emna, me mbjemna muski nevojës. A? Kalëzëjë aty në tuva atje. Më fëqyne une këmë kalëzune, të radim kush të këtysh, po është puna që, është puna që për shumull, atin që i këta, atin për, atin që, mund atin në fëmë që për këtë në disha. Mi aftan se që kia unë në Evropë, këtu ne kemi misionin Evropian të uleksit, nëse kemi misionin Amerikanas, Anglezas, Francez, po, po, dojtë, unë jam puna, unë e thashtë qështë qështë përshit rrasin, jam thashtë qështë dëshmitale qështë dhe, vashë që sa se shqipërën një, thashtë unë javja të numërin e njerit, thashtë e sërni, thashtë edhe ju ka zënë, a jem të ju rajt, a jem të ju ka zë drejtë, më kuptën, o ta thanë, anë një nësë të nevoja, në kusë është nevoja në avina, javdo numërin të në firin, vetin ata që të një ju ka zënë, më kuptën. Si njësër, sire, njësër e më haune, edhe sire, ata e di në rasitin që i ko kanë livrit senet, apo në kuptë? Po, ata vinë, ata vinë, ata një tjerë në mëjtë, më kuptën, ata e ko këtë të unë, më kuptën. A e në ko vetë ata? Po e në ko këtë, unë e kom që me kom shku kështë letrat e mi sire pas mëjnë, nësë e të ndalush me telefonin të më kanë mora, në më tjetër që më kanë mora që më shkenej të sinim me së mora në para, para di mëjnë diçka, më ta pëta shku një me fërë, ta pëta që ullumë në rikë, po që më shku për më shkullë, gjo? Po së mëjtë asë të dita? E, se më kanë mora që të i kena ndzeze, në të që shpjenojnë të fare më të prafërë, dhe ata kësim pa dho pare për tonë, jo vishë për mu, për tonë. Këti kësim pa... E, ata, agroni u ka tru me ta se, agroni u ka i tja ka ngregistrën, e di? O, do em, unë të më kalëzu, do em, kur të vim atje, unë gjumë, thonë gjumë, vojnë Allah, krejt, unë të më kalëzu, unë... Vishë, dhe të zhërë... O, po me falë, po të sektyne do të mjavqinë, unën. O, pa shasë, unë, njëzë matë prishtë, kur Kosovas kishë posë?